ka një munges besimi shumë të madhë edhe ke brezëri. Pikërisht sepse ka disa personazhe publike apo politike që si brezëri morën besimin e qytetarëve, po flasim nga 2013 e vijim, për të bërë punë të mirë, për të qeverisur, dhe që e treguan veten se ishin më të vjetër mentalitet se babëllarët e tyre politik apo dhe babëllarët e tyre biologjik. Kështu që kjo ka krijuar një zhgënjim shumë të madh se ky vend nuk bëhet. Një nga ngarkesat e mia, brengat e mia më të mëdha në punën time me Forumin Rinor, ka qenë pikërisht fakti që çdo vit e më shumë kam parë në 7 vite që kam drejtuar të rinjt e Partisë Demokratike, të rinjt që largohen, thjesht e kanë humbur shpresën. Se ky vend nuk bëhet, se njerëzit nuk dalin, nuk reagojnë, sepse në një farë mënyrë i kanë pirë me propagandë, i kanë vrarë nervin e protestës, i kanë vrarë nervin e reagimit shoqëror dhe i kanë bërë të mendojnë vetëm për hallin e tyre të vogël dhe vetëm për bukën e gojës, sepse në momentin që ti e varfron qytetarin tënd me agent, në momentin që ti e çon drejt skamjes një pjesë të madhe të popullsisë tënde, ata shkuarjen teatër e kanë në luks. E konsiderojnë një luks të madh, kur ndërkohë nuk duhet të jetë i tillë. Qytetarët e Tiranës duhet të kenë mundësinë që të kenë jetë me cilësi, me cilësinë kryeqytet. Jan pjesë e një kryeqyteti që ndodhet në zemrën e Evropës. Domethënë, un edhe kur kam patur raste që të jem jashtë, kryesisht në SBA, ka një mungesë shpeshherë teksuar aty të vetdijes se ku ndodhet Shqipëria në Europë etj etj. Kur ja shpjegoj që jemi në kufi me Greqinë dhe me Italinë. Dhe të konsiderojnë që ti duhet të jesh një qytetar i barabartë me këto standarde. Po ndërkohë ne jetojmë në Tiranë. Në Tiranë sot nuk ke teatr ku shkosh. Tash problemi është që njerëzit janë mësuar me këtë keqje. Ideja është duhet të çmësohen. Prandaj sfida ime, betejë ime është që Tirana duhet të jetë një qytet normal, një qytet normal që ofron shërbime. Le ta supozojmë një moment. Që jetohet, sepse Tirana është kthyer në fjetore aty. Ky është problemi i madh. Është një fjetore e madhe ku gjithë qytetarët shkojnë punë dhe shkojnë gjumë. Gjumë jo, duhet të ketë jetë. Duhet të ketë jetë ky qytet. Le ta supozojmë një moment dhe për hir të vërtetës,